të marrësh më shumë para në vlerë absolute krahasuar me para 10 apo 20 vjetësh, jo domosdoshmërisht nuk kupton se fiton më shumë. Çështja është sa nevoja përmbush ajo pak. Konkretisht në pagesë kredie, shërbime mujore si energji elektrike, ujë, internet dhe sigurisht shportën e ushqimeve. Për shembull, në SBA, edhe pse papunësia është po aq e ulët sa ka qenë gati 2 dekada, 3.9 që nga korriku i 2021-shit, dhe punëdhënësit e sektorit privat kanë shtuar për 101 muaj rresht 19.5 milion vende punësh, që prej recesionit të 2008-2010-s, rritja e pagave ka mbetur prapa pritshmërive të ekonomistëve. Në fakt, pavarësisht disa uljengritjeve gjatë disa dekadave të fundit, paga mesatare reale e sotme, do me thënë, paga pas llogaritjes së inflacionit, ka pothuajse të njëjtën fuqi blerëse që kishte 40 vjet më parë, dhe fitimet e pagave kanë ardhur kryesisht në shtresat më të paguara të punëtorve. Përveç këtij stagnacioni të fuqisë blerëse të pagave, është edhe hendeku gjinor. Ky referohet diferencës mesatare të pagës midis burrave dhe grave. Hendeku prek të gjithë botën dhe Evropa nuk bën përjashtim. Vitet e fundit ka pasur një ndërgjegjësi më të madh. Madje në disa vende evropiane, 10 nëntori është dita e pagave të barabarta, por mbetet ende shumë për të bërë. Në nivel evropian, diferenca është ende shumë e theksuar. Një grua në fakt fiton mesatarisht 0.86 cent për çdo euro të fituar nga një burr, që përkthehet në 14.1% më pak në pagë. Ose 2 muaj punë krejtësisht falas çdo vit në krahasim me një burr. Megjithatë, një ndek më i vogël në disa vende nuk do të thotë që gratë paguhen më pak. Në fakt, kjo diferencë më e vogël shpesh ndodh në vendet me një shkallë më të ulët punësimi të femrave. Një ndek i lartë nga ana tjetër është karakteristik e një tregu ku ka më shumë përqendrim të grave në sektorët me pak të ulët dhe një përqindje konsiderueshme e grave punojnë me kohë të pjesshme. Për shembull, në vendin tonë, puna në fasoneri kryhet kryesisht nga gratë, apo dhe në bujësi.